E mora fjalë, e mora fjalën, e mora vargun, e mora qarkun, e me i thurë kangë. Me i thurë kangë bashkë legjendare ti këndoj. Ti këndoj Adem Jashari, ti këndoj. Tash sa vjet, tash sa vjet se s'e pre Kazin dhe Reçakun, tash sa vjet, tash sa vjet se s'e Drenicën, tash sa vjet, tash sa vjet dhe Mitrovicën, tash sa vjet. Çu Adem, çu po të thojnë zogjtë e malit dhe bilbila, çu Adem, po thojnë lulet e trandafilat, çu Adem, po të thojnë kangët e thojnë dhe të rimat, çu Adem. Çohu shpejt, çohu shpejt, mos i rri tek varri, thotë nanë Lokja, çohu se mirë. Ta flladiti ballin e toka, çohu se ty. Të kërkon e tanë Kosova ty Adem. Mora fjalë, mora fjalën, e mora vargun, e mora qarkun, e me i thurë kangë, e me i thurë kangë bashkë legjendare ti këndoj, ti këndoj Adem Jashari, ti këndoj. E ti them, e ti them se gjaku i tij është vetë liria që ka në Kosovën e brigjen e Rinit kjo liri. Ja flladiti ballin e trimit, ja flladit. E ti them, e ti them se gjaku i tij është vetë liria që ka në Kosovë brigjet e Rinit kjo liri. Ja flladiti ballin e trimit, ja flladit. Faleminderit. Faleminderit vllachka, respekt pa fund kënaq gjithmonë, na ke kënaq, kështu që unë të falenderoj nga zemra. Të uroj një vikend të mbar, qetë e të mirëpres në emisionet tona të radhës. Faleminderit, natën e mirë, mirë u dëgjofshim. Natën e mirë gjithë mira, tom tom vllachka. Të dashur dëgjues, kishëm edhe krye administratorin e Radio Zërit të Lirë, pra Rrahim Fegashin, apo vllaun tim nga Austria, ku e falenderoj.